E di çfarë bën kjo, se përveç rasti, dhe rasti i bën, i fut në panik gjithë prindër shqiptarë. Këtë e thash që në fillim, e para, dhe që të mandën me vjetra mesaje prindër shqiptarë. Pse ve theksit e policia, sepse mesadi unë, ata të kronikës din shumë më tepër, rreth shkollave shqiptare bëhet nami me spaqator, me drogë, me tjere tjere. Aty ka... Ka krim permanent. Ka krim permanent, dhe policia bashkëpunon me ta, Blendi. Nuk është problemi se policia nuk arrin me izbulu. Policia bashkëpunon me gjithë sistemin që shpërndan drogë në përshkolla, dhe lejon që fëmijët e qytetarëve shqiptarë të pësojnë shumë gjëra si kjo. Sepse, unë mendoj që ata që e bëjnë ato, kanë qenë edhe në efekte gjëra të tjera, pra nuk është, se nuk mund të bëjnë, dhe për këtë arsye, unë po them që duhet të qenë të policia, më policia i ka shkollat në kontrol. Bashpunon me elementet kriminal që shpërndajnë atje në përshkolla, dhe duke kriju një sistem kriminal për rreth shkollave, normalisht kriminalizon fëmijët e shqiptarëve, dhe fëmijët e tjerë janë pasigur. Kjo është realiteti, pra dhe për këtë them unë që Ministria, ku di unë s'ka pa një deklarat nga Ministria Arsimit. S'ka deklarat Ministria. Pse nuk ka pa një deklarat Ministria Arsimit? Policia ka bërë deklarat është përfshirë Ministria Arsimit s'ka. Dhe njërja ka ndodhur shkollë. Kjo është të turqë, pra. Êshtë një shkollë, Ministria Arsimit s'ka pa një deklarat. Pse nuk ka pa një deklarat? Êshtë përpërët. Ministria e para njëre dhe kjo, në fakt, është përbërje. Ministria për qëtësuar edhe... Pa tjetër.